Auditorin e Komunën e Pejës për vitin 2013 ka gjetur fryrje të faturave të punëve të kontraktuara, dobësi në prokurim, probleme me regjistrimin e pasurisë komunale dhe shumë shkelje tjera. Në një kontratë me vlerë prej 225.078 eurosh, Komuna Pejës, sipas raportit të auditorit, për disa artikuj nuk i kishte respektuar çmimet e kontratës gjatë faturimit, duke paguar më shtrenjtë për ta. Kështu, vaji motorit me kontratë kishte çmimin 8 euro për litër, ndërsa ishte faturuar me 15 euro. Në një rast tjetër, sipas auditorit, moduli i ndërimit të motorit për veturën e tipit Opel Vectra në kontratë kishte çmimin 245 euro për copë, ndërsa ishte faturuar 1100 euro për copë. Për këtë raport që ka gjetur edhe shkelje tjera, nuk deshi të flas Ali Berisha, ish kryetari Pejës, që drejtoi këtë qytet deri në fund të vitit të kaluar. Ai autorizoi për ta vlerësuar raportin ish drejtoreshën e buxhetit dhe të financave Afërdita Grapcin, e cila vlerësoi raportin të shkëlqyeshëm dhe përkundër pozitës së saj, mohoi se ishte përgjese për shikimin e kontratave. Kontrolli i kontratave nuk kom varë nga une, asnjëherë. Une si kom kontrolu kontratat, as nuk kom marë pjesë në tenderet. Për keq menaxhimin e kontratave pajtohet me auditorin edhe Gazmend Muhaxheri, kryetar i tashëm i Pejës. Nuk ka pas, do të thon, kontroll të mirëfillt të punëve që janë kryer. Për me zbatu këtë kontroll të mirëfillt, ne kemi punësu në kontratë 6 mujore, 6 inxhinier, për me mujtë me kontrolu projektet që janë tash në zbatim. Përveç devijimeve financiare, auditori gjeneral ka gjetur se kontratat publike në PEJ kanë pasur edhe probleme të natyrave tjera. Sipas këtij raporti, te tenderi asfaltimi i rrugëve është bërë shpërblimi i operatorit me kontratë pa i plotësuar kërkesat teknike dhe profesionale, siç janë kërkuar në dosjen e tenderit, si diploma për menaxherin e projektit dhe lista e punëtorëve të lajmëruar në administratën tatimore të Kosovës. Po ashtu edhe te kontratat renovimi dhe rindërtimi i qendrës së mjekësisë familjare, ndërtimi i usjellësit në fshatin Dugajev, renovimi i teatrit Istrev Begolli faza e tretë dhe ndërtimi i objektit për ndërmarrje lokale publike Ambienti, vlera mjeteve të zotuara është më e vogël se sa vlera e kontratave. Krejt këto shkelje i mohon Afërdita Grapci. Nuk janë, domethënë, gabime ose nuk janë keq menaxhim, mirë po janë disa të gjetura të cilat duhet të plotësohen në vazhdimsi. Kryetari aktual i PES, Gazmend Muhaxheri, shkeljet në prokurim i lidh me mungesën e profesionalizmit në zyren e prokurimit të komunës. Prej 5 punëtorëve që i kemi në njësinë e prokurimit, vetëm një kemi që mundet, më thonë, me nëshru dokumentet, tjerë janë punëtorë në demë, më thonë, ka mungu ngritja profesionale në njësinë e prokurimit. Në një projekt tjetër të komunës e Pejës, janë përdorur gypa më të ngusht se ata që janë paraparë në kontratë, ndërsa pagesa është bërë për gypat e parashikuar në kontratë. Kështu, këta gypa për ujitje është dashur të jenë me dimension 300 fi, ndërsa janë pranuar gypa me 250 fi. Për gypa më të ngusht, janë ankuar edhe banorët e lagjes Fidanishte. Gypat, si pas mendimit tim, janë dimensionit i cili nuk mund të i përmbush në obligimet e kësaj lagje, nga se me atë dimension qëfare i kanë vuktu, mendoj se nuk janë gypa dimensionit. Qëfar dimension janë? Unë e sa jemi njëftumër dimensionit 200. Fi 200. A e din që kanë pasë me ofut gypa tjerë këtu, apo? Oshtë për folë, kinë se gypa do tjenë dimensionit më të madhë, dimensionit më të gjonë, dimensionit që li ka fuqi, ka kapacitet me përfri një sipërfaqe, një popullat ma shumë, lidhe ma të mëdhe, po për fatë kesh, ajo, me që ato gypa edhe është bo instalimi. Ismet Gjurka i frikohet se kur dy ndërtesa të reja të ndërtuara në Fidanishte të hynë në sistemin e ujrave të zeza, do të nxjerrin jashtë përdorimit këtë sistem. Auditori përgjithshëm ka gjetur probleme edhe të llogarit e pambledhshme nga tatimi në pronë, të cilat sipas auditorit po rriten nga viti në vit dhe tani arrin shumën 8.016.674 euro.
Por kryetari i PES thotë se në të gjitha komunat ka rritje të borxhit të tatimit në pronë, si pasojë e regjistrimeve të pronat të paqena më herët përmes procesit të formularëve. Auditori kritikon komunën e PES edhe për mos regjistrimin e pasurisë komunale dhe thotë se mos regjistrimi të gjitha pasurive do të rezultojë në nënvlerësim material të vlerave të pasurive në pasqyrat vjetore financiare. Grabci thot se probleme me regjistrimin e pasuris kanë të gjitha komunat e Kosovës, gjë për të cilën pajtohet edhe Gazmend Muhaxheri. Një pjesë e tyre është shumë vështirë me u përmirësu, sidomos kjo vlerësimi i pasunisë komunës, se nuk ki kriter në basë cilit mundet më mbarë pasunia komunale. Në vëndë duhet me egzistu një ekip i posaqëm i cili mundet me vlerësu sa gushton ndërtesa që kjo ndërtesa e komunës tonë, sa vlera e sa e tre. Kur s'ki treg të patu dëshmërive në nivel të Kosovës, që shkundet me përcaktu. Auditori General, përveç devijimeve në projektet publike komunale, ka gjetur shkeli edhe në projektet për renovim të objekteve fetare. Kështu, komuna kishte paguar mbi 16.000 euro në llogarinë e një personi fizik, shumën e subvencionuar për merremetimin e xhamisë së qytetit, ndërsa është dashur që kjo shumë të derdhej në llogarinë e Bashkësisë Islame. Këtë rast, kryetari Muhaxheri ka cilësuar si njërin nga rastet tjera, në të cilat sipas tij u janë dhënë para njerëzve për punët që nuk i kanë kryer. Ai beson se një pjesë e madhe të gjeturave të auditorit nuk do të jenë të gjetura të vitit të ardhshëm dhe premton se raporti i vitit 2014 do të jetë dukshëm më i mirë.